për gjatë hekurudhës e kapërcimin e murit të betonit nuk do ta bëjnë edhe gjatë. Në fakt, kjo ka qenë një prej formave që ka rrezikuar dhe vetë qytetarët sa herë që e kanë bërë këtë ecje për të shkuar në lagjën Arbëria nga zona qendër. Deri në ato raste, kur ju flet Prishtina, kishte raportuar edhe për një shkallë druri si mbi kalim i Zorit ku në të ngjiteshin edhe fëmijët. Krejt këto do të marrin fund nëse projekti për ndërtimin e ishullit urban, Arbëri Pallati Rinis, jetësohet, e për cilën qeverisja lokale ka bërë inaugurimin e punimeve të mërkurën. Platoja llogaritet për mbi 10.000 metra katror sipërfaqe, është dikon 6.5 milion vlera e projektit dhe llogaritet 182 punime. Normalisht tash pjesa e dimrit e zgjat pjesën e punimeve. Me këtë projekt lidhen dikon 30.000 banor të lagjës Arbëria, eliminohet pjesa e komunikimit, vështërsitë e komunikimit që kanë pasur këtë pjesë, pra kalimi te pjesa e Hekurudhës dhe kalimi direkt në pjesën e Pallatit të Rinis. Pra komplet kjo jep një qetësi banorve. Nalësia e projektit, lidhja e projektit nuk e pengon asnjë formë komunikimin. Kjo ndërlidhje do t'i ketë 4 kyçe. Një kyçe komunikon në rrethin e Arbërisë në pjesën kënej nga jemi ne, njëra anë është në pjesën tjetër, edhe dy kyçe të tjera të cilat janë, komplet është trupim dhe direkt lidhet me pjesën e Bërramizit ose Pallatit të Rinis. Pjesa janë elemente të parafabrikume, një pjesë e madhe e projektit janë prej elemente parafabrikume, pra punohen vend, vijen këtu, vendosen, edhe kjo na mundson një teknik shumë të shpejt të punimeve në kuadër të platformës. Pora do të ketë probleme në realizimin e këtij premtimi, nga se komuna edhe vetë pranon që nuk ka marrë ende pëlqim nga Instituti për mbrojtjen e monumenteve për shkak të statusit që ka objekti i Pallatit të Rinis. Dërisa kreu i investimeve kapitale beson që nuk do të ketë lashe as me infrakosin, me që kjo plato kalon mbi Hekurudh. Ne kemi dorëzu kërkesën në IKMM. Unë kujtoj që ne duhet të thirrhemi në parime profesionale. Do më thonë, politika nuk duhet jetë jashtë projekteve të mëdha. Unë kujtoj ne duhet kemi një dilatim, fuk dilatuse 2 mm shë e cila në Pallatin e Rinis afrohet, po nuk e prek edhe Pallatin e Rinis, pra nuk e cënon pjesën historike të saj. Krejt ky investim bëhet për banorët edhe komunikimin sa më të lehtë të komunikacionit në këtë pjesë, nuk e cënon në asnjë pikë, krejt është pronë publike. Infrakosin e cënon sepse kalon mbi Hekurudhën. Kështu, ne i kemi nalësitë e caktuar të cilat jemi duke i respektu në drejtim të secilës ndërmarrje. Në kuadrë të këti projekti, janë paraparë dhe shtigjet për bicikleta dhe hapsira gjelbruse, derisa drejtori Krenar Gjaferi thekson se fillimisht punimet do të nisi në pjesën e Arbëris. Ndërka që misioni për krye qytetin, pikrish për të lashet ligjore që mund t'i ketë kjo projekt, ka adresuar pyetje edhe të këmë kërësëja dhe ndërmarja publike, infrakos, por pa asnjë përgjigje nga anë e tyre.